Wow, çfarë historie, çfarë historie, Mina, çfarë emocioni. Ta kemi kam... në të ke ju lutem te ledi. Marseli është Po. ky djali i Ky. vogël. Edhe qysh ma dit kur kam hynë shpit të në, më kam e të Marselin zemër. Ky djali i vogël është... Sa vjet ka që se ke parë? Dy vjet, dy vjet. Dy vjet u bënë. Nuk pate mundësi të takojë. Nuk pata mundësi se gjdo herë kur ikim, po, në përgjësi i kam pa dhe fotot, videot, kështu që jam në kontakt, ama me i pa personalisht nuk kam pas kohë, sepse është vështirë, gjitha familjet vinë. Si kur t'ja organizojmë arbër në basi mbaron të ne. Ate po të diskutonim edhe, dje po diskutonim që kur të mbaronim sot emisionin për partë të t'i. Po i t'i bëjnë një surprizë, se kështu kam qef t'i bëjnë një surprizë. Po nuk e dija, ja ke kontakte, si ja ke duhet, ta kishim e nduar, ndoshta më mirë këtë pjesë, të kishte kontakte. Po, ja kam unë kontakte, pa tjede që... Me gjitha të Marseli do jetë rritur besoj, nuk ta haron. Po, kanë kaluar 2 vjetë, është bërë 9 vjetë. 2 vjetë, e tash është 9 vjetë, por besoj që buzqeshja ti vazhdo në të rritet, gjdo ditë. Ju ke ndruar jetën, ju ke ndryshuar jetën. Është kënë shumë vështirë. Sa po kishte vdek babai. Pas ta nga të regoj djali madhë si i është dashtë me hip babaj në altë malit të qojnë në gjami për vorez. Është kështë një si histori shumë e vështirë, ama edhe në atë kohë Marselit kur i të regova dhe fëmive tjerë se do ju përpunoj një shpi, nuk busqeshin as pak. Nuk e besonin. Nuk e besonin, që ndoshta sa herë thojshin nga kanë përmtu njëzit gjëra kur s'ka ndonë një herë dhe kështu. Kur ja dashtë Coca-Cola-n të Marsel, do në pak kola, jo tha. Po pije të mësë është mirë, sa mori një kështu. E kuptoj. Dhe vazhdoj duke e pije gjithmonë. Po, ktheje pa kokën, Emina, ktheje pa kokën këtu. Aaaa! Oh, my God! Ma e mua të tuf lule, se më mbulove planin, Marseli. Hajde, të pak. O, saj, poshte je mërë arme, si se më ke drejku, po e mërë. Vërë, vërë, po ku jeti më djani? A je rrit? O, që kje bët 2 metrash. Qërë? Po sa je rrit mërë? A, është e mujton? A tjetër. Vërtet, a je në zanë si mirë? Ha me pa mësë, a mësë mbe fasa. A je bon zanë si mirë? Ashtu, ashtu? Qaj burat e ke sjell aty, Marseli? Qaj ke sjell aty? Ma të shofi? Ja, pak theu, pak të kjo kamera, theu këte i të lutëm. U duk të këte unë. U duk të Marseli. Ah, I'm gonna kill you. Jo, se të duemi prapë, të duemi misione tjera. Hape, Marseli, atë. Edhe kjo të flule. Edhe lule, bra, që është këta? A ishë bërë që ndodhmeni vërtet. Ua, sa mirë është foto, ja, shime. Një mua, po të duartë rokitje me këta që kemi, ja. Momenti parë kërë i në takuar. A, Marseli, është hera parë që imi takumar? Jo. Kujtohet? Po. Kujtohet kërë kam arë? Po. E të kujtohet kërë ta kam lanë qesin e shpis, kërë ke hyrë në shpi? Po. Është shpia mirë? Po. Vërtit? A shef televizor? Pak apo shumë? Shumë. Bravo, ndasht, s'ka lidhje. This is the best photo. Të një këtë me arbrin e me nduan për ty, që kur do të mërni. Edhe unë kam pas ashtë shumë, vu, kështu më ka naj... E gëndje, se 7 herë më ke pytë, a është një flutra, është një flutra. Si ta kisha një, se di qa po ndollë. Ishim në grime dhe thoshte, Marseli, Marseli, si kur takoj Marseli. Nuk shikoj arbrin, thosha më skutoj një. Kam përmer 100 herë, edhe ti ton kohen ishe këtu? Po pëse se më dollë diku paran? Bravo, Marseli, si po ndjehesh që takove Eminën? Mirë. Ke emocion, zëmë? Po, qëfar ke? O, Marseli, do bëti famsh në tashti se ke dalë në televizor, o, që do bëjt shok që të shokët në shkohë. E, ndigjoni, ma trajtoni Marselin shumë mirë, se kam shok shumë tafërt. Një ndryshim i ashtë zakonshëm që nga dita e parë që kemi parë, që është dita që është në atë fotografi. E kuptoj, e kuptoj. Êshtë fotoja prita shikoj pak foton? Është hera e parë që i kam taku. Kjo është hera e parë. A, sa e bukur. Të shpia, vjetër. O, Marcelem, kje bo me qajtë mërë, si kështu mërë. Tani, nuk kemi nevoj për fotografi, se kemi Eminën dhe Marselin. Ka nevoj të konsumojnë atë emocionin e tyre, mbas ka qkosht të akohen. Gjithë? Êshtë me vjeta Marseli? Qëfar thotë? Marseli është mirë, Marseli është një djali mirë.
Dhe besoj që Marseli do vazhdoj të rritet, të jetë një djali mirë, të bëhet një dit një burr i mirë. A bon? O Marcel, kem një kesh, një ndër fotomodelet, top modelet më të famshme në botë. E imagjinon se çfarë fati ke ti apo jo? Je ndër burrat më me fat të Ruzullit, Marcel.